Avokati Spartak Ngjela flet për çështjen McGonigal dhe thot se nëse vërtetohet nga drejtësia amerikane se kryeministri shqiptar është i implikuar në çështjen e ish-zyrtarit të FBI-s, Edi Rama do të ekstradohet në SBA. Në një intervistë televizive Ngjela shpreh se kjo nuk është çështje e pushtetit gjyqësor shqiptar, por e atij amerikan, që nëse e gjen Ramën të përfshirë në këtë aferë, e cila ka lidhje edhe me Rusinë, e ekstradojnë pa pasur nevojë ta shpallin atë non grata.